إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد جيتا فالندريم دل أفضاطة تتكوين الله تفوشي بلوت أتا فالندريم بريتي فالة دنديم كركويم كركويم بريتين الله تمدرشن بريت ليغا ودت كشية وتشبيرت التون Kërkojmë mbrojtjen e Allahut fuqi i plot prej çytjeve të shejtanit të mallkuar. Salata dhe selam e pandaj dërgojmë me të dashurit ton Zotëriu të njerëzimit, vulës së pejgamberisë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kemi respekt të madh për familjen e tij të pastërt, për shokët e tij të ndershëm. Allahu qoftë i kënaqur me gjithë ata. Si dhe lutemi për gjithë muslimanët besimtarë dhe besimtare, edhe të gjallët, edhe të vdekurit nga mesi i tyre deri në fundin e kësaj bote. Të nderuam dhe shumë të respektuam vllazën. Tema për cilën sot do të flasim e kam titullu me gjuhën e popullit. E gjuha e popullit është gjuha më e bukur, është gjuha më e lezetshme që ne e mirëpresim. E kam titullu këtë temë rahatia. Dikush ka thonë kështu, a është rahatia një dhunti e njerëzve të varfër që të pasurit nuk e din rrugën si me e gjetë dhe me e fitu rahatin në jetin e tyre. Nuk ka asë një dyshim se rahatia dhe ndjenja e rahatlëkut është një dhunti prej begative të krijuesit fuqiplot. Me rahatin kemi për qëllim atë qetësinë mentale, aspektin psiqik, rahatin shpirtërore, fizike dhe çka tjetër. E kjo pastaj mundet varësisht prej manifestimit të saj me uquit edhe me marë epitete të ndryshme, lumturi, qetësi, prehje, stabilitet, e ku ta di une, po ma thot mendja që ajo ma e bukura e cila i përmbledh të gjitha këto është fjala rahati. Ma dje ne edhe në jetën tonë të përditshme shumë herë në mëngjes përëzojmë kur zjohemi ende pa e nisur aktivitetin dhe punën tonë, kur takomi me miqë dhe me shokë, aty kupim fjala vije, kafen me nxez, si e, a e mirë, a e një zgju mirë, rahat shëqyr, rahat mend, mirë e në regu. Dhe më thonë, është një dhunti që është e mishrume në brendin tonë. është një e mirë të gjithë ne e ndrojmë. Unë dua para se me e përmend një ajet edhe një porosit pejgamberit, duat të qasem kësaj teme pri një dimenzioni shumë të rëndësishëm, pri një aspekti shumë të rëndësishëm, e që një pjesë e madhe pri neve jemi të pa kujdesshëm për këtë që unë dëshiroj të fokusohen. Fillimisht, Allahu në Kur'anin famlart e përmend këtë qështje. Për shembull, në kapitullin Muhammed, ajetin 2, Allahu i madhrishëm thot, wa aslaha balahum. Ajeti është një pjesë ajetit. Ajeti fillon kështu: ata që besojnë me besim të drejtë në Zotin një dhe bëjnë vepra të mira, e kështu me radhë, aslaha balahum, Allahu të tillëve ju mundson të keni jetë të rahatshme, jetë komode. Pejgamberi a.s. për këtë dhunti thot kështu, na ka jap një porosi shumë të madhe, shumë të rëndësishme. Pejgamberi na porosit thot, njihe Allahun kur jeti në komoditet, kur jeti në rahati.
E kur të vinë momentet e vështira, Allahut një ty. Shiqoje çfarë rregulle e madhe është kjo. Ky është një standard që neve duhet të na përcjellë në jetën tonë. Njihe Allahun kur ti je rahatlëk, kur ti s'ki asnjë shqetësim. E në momente kur ti sfidosh me ndonjë shqetësim, Allahu ty të njeh. Realiteti dhe gjendja faktike tregon se shumica e njerëzve Allahun nuk e njohin kur janë rahatlëk. Realiteti praktik tregon se një pjesë e madhe e njerëzve, qoftë prej besimtarëve apo edhe prej atyre njerëzve që nuk janë besimtarë të përkushtuar, kur janë në komoditet, e në rahatlëk, e në bollëk, nuk e çajnë kokën fort, nuk e njohin Zotin. Në kuptimin e asaj, jo në kuptimin e besimit, nuk o këtu fjala me besu Zotin, apo mos me besu. Po fjala është me e kujtu Zotin në kuptimin e falenderimit, mirënjohjes, lartësimit, madhërimit, e kështu me radhë. Po zakonisht njerëzit kur janë në zorr, e kur ballafaqohen me sfida e me sprova, e njohin Zotin. Madje edhe janë të përkushtuar, janë të devotshëm. Ky nuk do të jetë statusi besimtarit. Besimtari nuk e pranon këtë status për gjendjen e ti, nga se besimtari për kujdeset që lidhja e ti me krijuesin të jetë një lidhje konstante. Ti e ushqen besimin tënd dhe raportin me Zotin në vazhdimësi. Prandaj kjo është ai dimensioni që unë po du ta kujtoj veten dhe juve. Nga ky aspekt dëshiroj të qasem kësaj teme. Ne duhet ta kuptojmë seriozisht se ne, kur jemi ne në komoditet, kur jemi në rahati, kur jeti duke u kënaqur me të mirat e Zotit, në këto momente lutë dhe kërko nga Zoti që Zoti me t'ja për hatin gjitha aspektet e jetës. Është gabim dhe është e papranueshme ti me prit me të rani bele, me të godit një keqe, me u ballafaqu me një sprovë dhe me sfidë, e pastaj ti me lut Zotin, Allahu me ta lëtu atë sprovë edhe me të liru prej saj. A e dini cili është dallimi mes këtyre dy situatave? Dallimi është shumë i madh, thelbësor. Situata e parë është që ne kur jemi në rahatlëk, kur jemi në komoditet, kur s'ki asnjë breng, ti e lut Allahun për gjitha pamarsisht të mirave që ti i ke dhe i gëzon dhe kënaqesh, ti thua ja Rabbi. Po kërkoj prej teje dhuron rahatlëk, ruajm prej çdo të keqe, prej çdo të lige. Ma ruaj shëndetin, ma ruaj familjen, ma ruaj biznesin, ma ruaj. Ç'kjo është ajo situata? E tash, situata dytë, nëse sprovohesh edhe ballafaqohesh me një sprovë, me një sfit, atëherë ti ma lehtë e kalon ato. Kjo dallimi mes këtyre dy situatave është gabim. Njeriu me haru përkushtimin, mirënjohjen, falënderimin, adhurimin ndaj Allahut kur është në komoditet, kur është në rahati, e kur ta godet ndonjë sprovë, ati të një kujtojt që ajo që e njësa fjallin e pejgamberit. Mos e harroni standardin që na ka caktu pejgamberi alesam në jetën tonë, nëse ne dëshirojmë t'jemi rahat. Njihe Allahun kur je në komoditet, që Allahu të njëhë ty kur je në vështërsi. Nuk ka asni njerin bot, asni njerin bot, as në të kaluarën, as sot, edhe në derin funin dhe botës, nuk ka ndë një njeri cili ka imunitet edhe thot, une nuk jom gjind, ose nuk do të gjindëm në një moment të vështirë gjatë jetës time. As kush nuk ka kësi imuniteti, as kush nuk është i përjashtum që nuk i vinë momentet vështira gjatë jetës. Po, standardi i jetës që ty dhe mu duhet të na përcjell, është njihe Allahun kur ti je në rahati, e në komoditet, me qëllim që kur je në vështërsi, Allahu ty të një, nuk të haran. Kjo është, domethënë, ai rregulli i orë që ne duhet ta kemi parasysh. Dija kimetin shëndetit. Para se me të vizitu smundja, se kur të viziton smundja, sigurisht se ti ki muve disu për shëndetin. Ma ka thonë dikush një fjalë të mëshme, dhe kështu është realiteti. Thot, ne të gjithë, dikush me shumë e dikush me pak, për kujdesimi për veturat tona. E bojmë servisimin e veturave me kokë, kër e ka kohin. Një
defekt i vogël i veturës me njerë shkon në servis. Dhe kur e këqyrë brenda një viti ose brenda 5 vitive koston sa ki shpenzu për veturën, del bajagi një kosto e madhe. Po për shëndetin tënë të kur nuk kujdesesh. Ndoshta me bo këtë një sondazh tani kur dalin prej gjamis me u pyet juve kur ka qenë hera fundit kur i ki bo analizat generale vetëm për me ditë ku je, jo pse ke pas ndonjë shqetësim, ndoshta shumë prej njerëve thotë njëri valla para 5 vetëve 6, edhe kur i kemi bën analizat atëre e kemi pas një shqetësim të vogël, ke pas një smundje, se ti më thon kështu me e kom krijuar një farë lloj kulture dhe po shkojun në përkujdesna, për shëndetin tëm pa kok si njerëz që kanë këtë vetdije. A për vetura përkujdesemi, si del alarmi aty që i ka kalu servisi, thosh nuk e lëm më shumë. E ka diçka që është më e rëndësishme në shpirtin edhe në zemrën tonë dhe trupin tonë se servisi i makinës, po ja që vetdija e njerëzve nuk është ashtu. Vetdija e njerëzve është vetdije e ulët. Prandaj ti përkujdesu për shëndetin para se me të vizitosh smundja, se kur të viziton smundja, dua t'ju them sot një gjë shumë interesante. Në mëngjes kam pi kafe me një zotëri, i cili ka një pozitë, i ka në menaxhim diku mbi 500 punëtor, e përfaqëson një institucion rajonal. Dhe punëtorët e tij nuk janë janë të nivelit të shoqërisë mbi nivelin mesatar intelektual. Sot e kam pranuar detyrën që 2 javë. Kur shkova ditën e parë e ka pranuar detyrën e menaxherit, sa i ka qenë punëtor në atë institucion. Thotë kur më shku në ditën e parë, aq shumë jo më bombardu prej paregullësive, ngarkesave, thotë kur më anë të shpi, mas orarit punës, e kom marë bicikletën edhe kom dalë një 10 km. Jo më shku deri në filan vendin. Jo më ullë edhe kom dasht me, e, i kom pas disa hektar para vetit, edhe kom thonë, ja rabbi, që ka me bo me këtë punë? Thotë aty, mas një 10 minutave, o ardhë një qytetari rëndamët. Tham një ofti, tha, si e mërë bura e mirë, kom një për hajrë, këshin bo, qështu qështu, po hajrë paqë. Tha, aj nuk e dike, pëse unë e ju më dalë që ti. Tha, aj mendoj kështë ju më dalë unë e pejqefit, atin me ecë, me atin qështë është. Tha, aj, si e mërë bura, tha, pej, tham, aj e mirë, tha, komponu, tha, që derin 4 komponu. Sa pare i ki fitu, tha, 10 euro, tha, alhamdulillah, 10 euro i kun fitu, kryesorja, dhe i nesër, familje me kanë që kam hungër. Tha, aj, bisedoj ke, tha, unë e lakmajsha lumëturin e ti. Tha, aj, bisedoj ke, unë e lakmajsha, që e sa hatë kë, që e kësë ka asë një presion, kësë ka asë një ngarkesa, pëtanë. Tha, aj, me ndojke që, e, ku alamet, unë, kush jam unë, aj, tha, aj, tas për mu që shtu me ndojke, aj, nuk e dike unë që ka jenë të përjetu, aj, nuk e dike që unë 10 km e gombo me biciklet, me ike dhe me u largu pe indertesa dhe pe i vetura dhe pëton, me dojnë në tokën e Allah, pak me i qitmet me qëtit. Allah, Allah, aj, ma thasët, Allahu Akbar. Unë për Zotën, aj nuk e ka ditë që unë e kom planifiku, unë këtë temë e kom planifiku para 3-4 ditë, po qa aja ishte një koincidencë shumë e bukur, për mama aja pa edhe mu një mësim praktik një njërit. Panaj blazën, bashkju me mu, ndashta na nuk ja kemi idejnë që ka i bjen më konë rahatë dhe mundi rahatë në shpirti. Kur bjen me fjetë, më konë rahatë para se më ra me fjetë. Kur qosh prej gjumit rahatë, kur nisë shëmpunë rahatë, kur të thirë gruja në telefon rahat, kur të thirë evladi rahat, kur e thirë nonën rahat, kur del me pikafa rahat, kur vjen në gjami rahat, kur del në pazar rahat. La ilaha illallah. Kjo është pasuria me madhe. Kjo pasuria me madhe është. E po, që kjo pasuria me madhe, kjo nuk blehet. As nuk e gjenë në të cë, as në biqashia, as në albimo, kjo nuk blehet. Miliardat me i pas, kjo nuk blehet. As në Dubai nuk mundesh me gjithë. Nuk blehet kjo. Ku gjithë kjo? Ku e ka vendin kjo? Ku e ka adresin kjo? Ku është adresa qësaj? Adresa e kësaj është Zoti Madhul Gjelal. Kriusi i tokës dhe i qejve. Për anë i vlazën, kjo është shumë më rëndësi që ka unë e kam zjedhë për juve. Dhe po përmbylli këtë pjesën e parë me një ngjarje që ka ardhë migja i pejgamberit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abbasi radiallahu anhum, edhe i ka thonë, ja Rasul Allah,
apo ma mëson një punë, mëson ma një lutje, mëson ma një qashtje të mirë, që unë ka më undi rahat dhe i qetë gjatë këtë jetës time. Pejgamberi alesam tha, lutë Allahun, selillahi al-afia. Lutë Allahun, Allahun me tje për hatlëk. E patë në fillim për çka fjala, rahatia, çka është, në aspektin mental je rahat, në aspektin shpirtror je rahat, në aspektin fizik je rahat, edhe në gjitha dimensionet e jetës. Kalum do ditë, si u mush mendja migjës pejgamberit, nuk ju ka mush mendja që ja ka kallëzu matë duhurën. Erë dhe një herë, i tha ja Rasulullah, ju marë edhe një herë se s'mu ka mush mendja që ma ki kallëzu bashkë matë mirën. A ka diçka më të mirë se kjo? A ka diçka më me vlerë? A ka diçka më me pasuri se kjo? Pejgamberi prapë të njëjtën i tha. Veshja e pjedhën i ndryshim të vogël. Tha, lutë Zotin tënë t'jep rahatlëk në këtë botë dhe në botën tjetër. Wallahi vëllazën që kjo është pasuria më e madhja. Sigurisht se tash kjo nuk vjen dhe nuk arrihet vetëm duke e funksionalizuar në aspektin e lutjes. Po kjo kërkon në të njëjtën kohë, paralelisht edhe ti me i kry disa detyra dhe me i meritu, me i meritu këtë dhunti, kjo dhunti e është zakonshme. Edhe njëherë po e përsëriti, s'po du as me banalizu, as me botë tepër. Kjo nuk blehet me pare. Kjo nuk blehet. Kjo nuk i takon botës artificiale, as gjërave materialet kësaj bote. Kjo është diçka hynore, është qiellore, që Allahu, krijuesi i tokës dhe i qiellës, e mbjell në zemrën tonë dhe në zemrën time. Dhe ty të bën ti më kon i qetë, mentresht, psikikisht, shpirtresht, fizikisht, në këtë aspektet e jetës. Kjo është pasuria. Prandaj edhe një herë, po e përsëriti ato që fjalin më të parën e fillova, pas ka thonë dikush, a është rahatia dhunti e njerëzve të varfër që të pasurit vrapojnë si me fituat? Në të betet kjo një pytje, në fund me një pikpytje të madhe e cila do të na provokon të gjithve në lidhje me këtë dhunti që të gjithë ne e ndrojmë për vetet tona dhe për familjet tona. Allahu na imbush zemrat dhe shpirtat tonë plot rahatia, Rabbi. Allahu na bof të ndihemi rahat e timi komod gjatë jetës tonë edhe në takimin me Allahun, po ashtu inshallah taala. Kërkoni falje për vetën dhe familjen tuaj, Allahu të falë dhe mëshirues. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Po e përmbylli duke e rezumuar me pak fjali ato çka e tham. Rahatia, komoditeti, ndjenja për mundit i rahat, mirë, i qetë, stabil, i lumtur, është dhunti prej begative të krijuesit. Rregullin e porosit që ne duhet ta lusim Allahun që Allahu të na shton e të na jep rahatlëk kur ne jemi në rahati. E në momente kur sprovohemi me momente të vështira, atëherë sigurisht se ato i tejkalojmë më lehtë. Pejgamberi na tregoi një standard për jetën tonë që duhet ta kemi parasysh. Njihe Allahun kur je në komoditetin rahati, që të njihë Allahu ty kur je në vështërsi dhe momente të sfidume. Mos lejo që ti t'ja dish vlerën shëndetit vetëm kur je smut, mirë po dija vlerën shëndetit dhe për kujdesu për të para se të viziton smundja, dhe pastaj me këtë parim dhe mbi këto premisa veprën gjitha dimensionet dhe aspektet e jetës. E opruna një shembul një njerit i cili menagjen me 500 punëtor në një institucion rajonal, edhe aj si e kishte përjetu, edhe aj qëfar mësimi ja kishte jep, qaj qytetari rëndëm të cili kishte fitu dhe të rëndit, nuk i fitojnë taj, s'pi fitojnë ki gjithmonë dhe të rëndit. Se tha e veta, a për gjithë dit i fitojnë dhe të rëndit, tha jo, tha, ka dit të fitoj heq, ka dit i fitoj 5, ma jetë po zakonisht dhe tëra. Ama shumë i lumë, shumë rahat, kryu të qetë, pa nga rkesa, jakonda buken, e kap gjumi, ngijet gjumë, që ati pushushim, sa njerës që onë pe i gjumit, e qohen më të lodhim se sa se janë ra. Allahu Ekber, sa njerës, kur qohen sabah pe i gjumit, qohen më të lodhim se sa janë ra të lodhim. La ilaha illallah. E Allah o thot, natën e kemi bo prejhje dhe qëtësi për ju. Natën e kemi bo pushim për ju.
Sa njerëz hajnë bukë, po ta që po ma konda bukën, veç po hasë duhet me hongër, po së ta konda bukën. Nuk ta konda bukën. Ka ligjet Allahut, që nëse ato injorohen, shkelen, abuzohen, atëherë, gjitha gjërat shkojnë mbrapsht. Allahu na i knasht e na i mbush zemrat tona me rahati, shpirtat tona, mendjat tona, Allahu na boft të ndihemi rahat në familjet tona. Sa njerëz i kanë shtëpijat jashtëzakonisht bukra, me fasadë shtrejt, e me mobilet shtrejta, e me kuzhinat shtrejta, e me televizora, e me kauqe, s'po di qka, po s'kanë rahatin shpi. Kur më shelin krejt dyqanet të shpi, a i shkoni fundit të shpia. Se s'ka rahati edhe lumëtorin shtëpi. Nuk e bën betoni lumëtorin. E as halia, e as mobilet, e as kuzhina, nuk e mbush shtëpin lumëtori. Po, ato janë elementet i lumëtoris, po nuk janë lumëtoria. Nuk janë lumëtoria. As hotelet e Dubai, e as Antalias, e as Tiranës, as Durësit. Ato janë lumëtorit të qastit, janë knatësit e momentit, po prap kthehet dëshprimi, zhgënjimi, mërzia e kështë më radhë. Pra ndaj na, por mos me pas kësi fati, ne du të përkujdesemi. Dhe një prej lutjeve të pejgamberit dhe me këtë po e përmbylli, pejgamberi çdo herë, çdo ditë me ngjesh dhe mbrëmje e ka lutur Allahun, o Allah, am shëndet edhe rahati. Am rahatlok në fejnë time, në trupin tim, në shtëpin time, në familjen time dhe vlatë të mi. A i ki i zërë që do me i thonë? A i ki i zërë me i thonë që do fjallë? Në mëngjes, kur qosh, së është më rëndësia ki avdes, as ki avdes, edhe në mbramje për akshomit. O Zotim, më falë shëndetin edhe rahatin. Mua, në fejnë time, në trupin tim, në vlatë të mi në familjen time. A i ki i zërë me i thonë këto? Ama këto bëne obligim me ngjes e mbrëmje, me nisë dhe me mbyll ditën me këtë lutje. E edhe nëse sprovosh ti edhe unë, sigurisht se Allahu do të përgatit për mua, për mua kon i fort edhe me dal faqebardh e triumfues në çfarëdo lloj sfide që mund të na sfidon jeta, nga se ne jemi të vetëdijshëm se jeta na sfidon. Allahu na forcoft dhe na ruajt prej çdo të keq dhe çdo të ligë, na ruajt neve fëmijët tonë, familjet tona, e ruajt vendin dhe vatanin tonë, e ndihmoft umetin e Muhamedit alayhis salam. O Zoti, on na dhot mirën këtë botë në botën tjetër, na mbroj prej zjarrit të xhenemit, na fal neve prindrit tanë. Mbanë muslimanët njësën e ditën e gjikimit. Inna Allahu me lajkatu u sallu në ala nëbija ju ladhina mu sallu alaihi u sallimu të slima. Allahu me salli ala Muhammedin wa ala Muhammed kema barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, inna ka fil alamin hamidun majid. Inna Allahu ya murabbil adli wal ihsani wa ita'i dhil khur.